Sot do të përgatisim një salcë për makarona me mishë të grirë, selino, majdanoz, karrota, qep e hudhër. Unë përdor sasi të mëdha sepse është një salcë që dozier shumë dhe ruhet shumë mirë në frigorifer, kështu që mund ta përdorësh, domethënë ta përgatisësh dhe ta përdorësh më shumë se një herë. Janë 400 gram mish, 2 karrota, 2 qep, 4 thelbi hudhra, majdanoz, selino dhe salcë makaronash. Pasi kemi gririmet gjithë përbërësit, fillojmë dhe i hedhim në tiganin me vaj ulliri, duke filluar nga qepa. Fillojmë dhe shtojmë qepën. Skuqur qepën, do të shtojmë sedano, kemi gririmet, dhe karrotin. I trazojmë, dhe sa të skuqen mirë, dhe pastaj do të shtojmë mishin. Mishin e dhe. Pasi janë skuqur mirë gjithë përbërësit, do të shtojmë salcën e domateve. I kemi hedhur të gjithë përbërësit, do t'i lëmë të zjejnë në një flak, do më thë në një temperatur të ullët, për disa orë. Minimum i 2 orë. Pasi ka zjerë, për pak kohë, për nuk e di, është një orë, një orë e gjysë, dhe yndyra ka filluar të dalë në sipërfaqe. Ja, ja. Në këtë moment do të thotë që salca është gati. Për pare se ta ishim nga zjarë, do të shtërëm erzat, tripën, pudrat, majdanozin, piper dhe rigon. I kemi shtuar erëzat, shtojmë dhe pak kri, e trazojmë dhe e lëmë dhe pak këzjej me gjithë erëzat që të marrë gjithë aromat e tyre. Ui me kri, shtojmë makarona. Makaronat i shtojmë te salca që kemi përgatitur. Makaronat janë gati. I shtojmë edhe djathë sipas dëshirës. Ju bëftë mirë.